Sër, barazimi 2 të rallëzi, do shta jo shumë I pëlqyëshim këj barazimi sot? Po tjetër, e të ndajten kë sotime me një me besimin se do të fitojmë, po vërsi se ishin do si disa faktorë se nuk në animonin sot, kishim 3 litorë, në gjane grepole, ta filim, edhe 2 tjerë, edhe fati së ndimoj, po edhe ekipi kundërshtar, normalisht një ekip serios, që ka sportistë si losin, po çao. U duk një tip rënje në pjesën e dytë, ishit më mirë në të parën? Po të cilësua, dhe thuasha më për para si, për më një koj e gjane, si gjane gejpole e sportistëve, nëse në atë sportistë më cilësore, ata ishin si një kojnë të nesha. Keni pas pretendime për titullin kampion, por mos fitoria sot me ndoshta e zbej luftin tuaj. Me zbej. Kampionati është I gjatë, por gjithsesi mungojnë pikët për sot, ta themi drejt. Po atje. Ne shë rrasë për sot. Me Tiranën, Tirana është ekipi me anë të parë dhe pretendent normal. Por në nuk hekëm dorë, po di se tim se na ndeshjet bukura kemi bërë edhe fati është pjesë e lojës, që 30 sekonda pa marrë ndroja, hang me gol. Ke qartë nga tifozët për mos mbajtin avantazhit? Që të mos... Këtë e ka sportin, këtë është një sport që luet shpet, luet afer, edhe ata pa janë e futbol të malë edhe hupin ekipin minutat fundit, e jam në futsal, se është për në tishme është që prania atyre vazhdo në tjetë në mbështetit e sportës? Na jena optimist nuk dërzona me të ndë edhen, në pavarësi se pikve, neshe a kadrët është, janë edhe 10 neshe, gjithë si unë të thoshe më për para, për mu ka një ku gjanja gejpole e sportisave. Sukseset. Falemar.